flasim sot për një panajër fantastik për të gjithë dashamirësit e automjeteve, sepse nga sot 21 maj deri me datën 24 maj plot 3 ditë 3 net për të gjithë të apasionuarve të automjeteve dhe jo vetëm, do të mund të bëhen pjesë e edicionit të 4 të Automotive Fair Albania, i cili do të zhvillohet në sheshin Nën Tereza dhe në segmentin rrugor përpara Pallatit të Kongreseve dhe Presidencës. Ky panajër tashmë një traditë në rritje do të sjellë një program të pasur aktivitetesh, aty ku klasikja takohet me modernën. Por le të marrim të gjitha informacionet rreth këtij panajëri së bashku me të ftuarin Kreshnik Bajraktari, që është drejtori i përgjithshëm i shërbimeve të transportit rrugor. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në Wake Up. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Është kënaqësi që të kemi Kreshnik, edhe e di që ju keni kohë që e përgatisni këtë panajër dhe mezi e keni pritur, por pritja mbaroi sot në mbrëmje, fillon sezoni i 4, po e quaj, i panajërit të automjeteve. Na trego pak se çfarë është e re, di që vit mbas viti është në rritje, po çfarë është e re dhe më e bukur se sezonin e kaluar këtë vit? Ky është edicioni 4 i Automotive Fair Albania, pra panajërit shqiptar automobilistik, i cili tashmë është një aktivitet i konsoliduar, le të themi, dhe është çdo vit ka një interes në rritje të vazhdueshme. Ky që nga edicioni i parë, që ka qenë një event kombëtar, tani është kthyer në event ndërkombëtar për disa arsye. Niveli pjesëmarrjes është vetëm edicionin e tretë kaluar, pra kemi pasur rreth 150.000 deri në 160.000 vizitor. Gjatë ditëve të panajërit, 160.000, po. Gjatë gjithë ditëve të panajërit. E reja, ne kemi disa të reja. Vetë eventi është i ideuar i tillë që të ketë pra element apo të ketë adrenalinë. Pra çfarë është më e rëndësishme është adrenalina. Këtu. Makina, shpejtësi dhe interaktiviteti. Pra ajo që është ndryshe sot është interaktiviteti dhe eventi është i përshtatshëm jo vetëm për ata apasionuarit pas makinave dhe motorave, por edhe pas teknologjisë. Do zhvillohet performanca live akrobatike për stand shows me pjesëmarrjen e një ekipi ndërkombëtar, të cilët kanë fituar 6 çmime botërore Guinness, të cilat tash mund të ecin me 2 rrota. Me 2 rrota mund të bëjnë rrotullime 360 gradë, pra drift, por në mënyrë të kontrolluar dhe duke patur parasysh janë profesionistë dhe gjithmonë kemi parasysh të sigurinë rrugore. Mos e provoni këtë në shtëpi, është ajo fraza. Kjo është në rrugë. Ne kemi në rrugë. Mos ta përdorim rrugët e Tiranës. Përveç kësaj kemi dhe garat, se vetë eventi është i konceptuar të jetë për gjithë familjen. Pra për çfarë do lloj moshe apo kategorie njerëzish. Gara Best Young Drivers do jetë një garë e realizuar për moshën nga 18 deri në 26 vjeç, të cilët ne do të kemi improvisuar një cirkuit të shkurtër tek sheshi Nën Tereza, ku do jetë jo thjesht një garë, por do jetë garë e gërshetuar me respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Pra se dhe vetë eventi Automotive Fair Albania nuk është thjesht panajër, por është dhe një event që sjell në vëmendje edukativ dhe kryesisht sigurinë rrugore, sepse kjo është dhe më e rëndësishme. Ai që është tjetër një element i ri është sepse fituesi i parë i Best Young Driver do të përfaqësojë Shqipërinë në garat e tjera ndërkombëtare. Okej, kështu që mundësi për të shkuar më tej. Kemi edhe argëtim, po flisnim pak më parë, DJ, pra është ka dhe koncerte. Ne kemi këtu gjatë gjithë kohës eventi do jetë i shoqëruar me DJ, me muzikë live. Kemi të ftuar 6 DJ, të cilët do të luajnë gjatë gjithë kësaj periudhe. Pra nga sonte darkë në orën 7 të darkës deri të dielën në orën 12. Gjithashtu edhe për fëmijët, siç e thash, pra është një event i konceptuar jo vetëm për të apasionuarit, por edhe për familjen. Pra këtu mund janë të ftuar të vinë dhe familjet. Okej, edhe fëmijët pra. Po edhe fëmijët. Kemi edhe një garë të organizuar që quhet Go Kart Kids, i cili nëpërmjet arktimit bën të mundur dhe mësimin e rregullave bazë qarkullimit rrugor për fëmijët e moshave të vogla. Go Kart Kids është zhvilluar për moshën 12 deri në 14 vjeç, pra duhet të jenë fëmijë që pak relativisht kuptojnë. Por kjo jo vetëm,
ne aty kemi edhe një kënd sigurie. Okej. I cili ne vetë DPSHTR-ja kemi një staf të dedikuar, të cilët zhvillojmë edukimin mbi sigurinë rrugore në shkolla të ndryshme të Shqipërisë. Gjithashtu të kemi edhe një moket të një automjeti i cili simulon goditje në rast aksidenti. Që do të thotë që i kemi bashkëpunim dhe me ambasadën suedeze dhe policinë rrugore. Këtë ne shohim live se çfarë ndodh nëse ne përplasemi me shpejtësi relativisht të ulët, pra 10, 20, 30 km/h dhe shikojmë atë goditjen, pra ndjejmë atë goditjen që t'jep rrivi sigurimit dhe shikojmë live. Kjo rrit ndërgjegjësimin e gjithë drejtuesve të automjeteve. Jam i qartë se për çfarë po thua, se ka shpesh një nënvlerësim të kur thua ti unë po ecja me 40, isha me 50 dhe mendojnë që këto janë të ulta si shpejtësi dhe janë nëse i krahason me 300, por që nuk janë pazarar. Momenti i frenimit ka një goditje që edhe vetë airbag-u që ne themi është element sigurie, por në fakt në fund edhe airbag-u kur plas ka një goditje që shkakton thirr. Por prandaj është edhe rregulli që vlen ta përmendim se ka njerëz që ende i vendosin fëmijët në vend përpara. Airbag-u për një foshnjë, sepse nuk është vetëm airbag-u, është dhe kapaku i kroskotit që do të lëvizi, mund të jetë vdekje prurës për një fëmijë. Prandaj fëmia duhet të jetë gjithmonë në ulsen e pasme. Po. Kjo është për t'u theksuar. Dhe një nga qëllimet kryesore të automatit Ferrobenjan është edhe ndërgjegjësimi për sigurinë rrugore. Që është një nga elementet më të rëndësishëm mendojmë ne për drejtuesit e automjeteve, jo vetëm për drejtuesit, por për gjithë përdorësit e rrugës. Absolutisht. Po, shiko, sa i madh është interesi i publikut shqiptar për industrinë e automotive, tash të dalim pak të flasim jo për biznes, por sa të interesuar janë shqiptarët për makinat? Shqiptarët mendoj që sidomos pas viteve 90 kanë një interes maramëndës në lidhje me automjetet. Po kjo shprehet edhe mund të shprehet edhe në shifra, pra duke qenë se jemi dhe detyra e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor. Në Shqipëri në vitin 2025 janë regjistruar rreth 100.000 mjete. 2025, vitin e kaluar, 100.000 mjete të regjistruara. Automjete. Përfshirë të gjitha llojet e kategorisë automjeteve dhe motorave. Gjithashtu ka edhe një trend tani për regjistrimin e automjeteve të reja. Elektrike, hibride, vetëm në periudhën janar-mars të këtij viti, 2026, kemi një rritje gati 2 fishin e krahasuar me numrin e mjeteve të regjistruara për herë të parë në vitin 2025. 3.000 mjete janë regjistruar vetëm këtë periudhë, mjete të reja elektrike. Që janë të reja, janë makina të reja elektrike. Vetëm elektrike. Kjo është një element i rëndësishëm, edhe e di që ju dhe jo vetëm ju po punoni për ta. Domethënë, sjell sa më shumë mjete të reja, të papërdorura në Shqipëri, se kjo ndikon pozitivisht për ambientin, pasërtinë e ajrit dhe gjithçka tjetër. Është një në vend se të vinë vetëm mjetet përdorura të vjetruara. Kjo lidhet me mjedisin, me transportin e qëndrueshëm dhe me sigurinë. Sigurisht, sepse të gjitha mjetet e reja kanë të inkorporuara apo implementuara sistemet më të fundit, siç janë brake assist, park assist, driving assist, pra të cilët rrisin sigurinë rrugore dhe shmangin aksidentet e mundshme, pra ndihmojnë drejtuesit. Që duam sa më shumë mjete të reja. Kjo është një filozofi. Ky është trendi i botror, le të themi, jo vetëm shqiptar. Por Shqipëria e përqafon shumë shpejt edhe trendin botror. Kemi aftësia jonë kjo për ta kapur atë trendin europian apo botror shumë shpejt. Shikojmë këtë në rrugët, dallohet ajo, se ti shikon gjithmonë më shumë makina të cilat janë elektrike, fjala vjen, kanë këto sistemet e reja dhe gjërat e tjera. Shqiptarët janë të apasionuar. Ndoshta ishte mungesa dhe pamundësia për të patur një mjet personal gjatë kohës së diktaturës. Ishte ndaluar që të kishe një makinë personale, edhe nëse mundësia ishte gjithsesi aty se s'kishim as para për t'i bler, por edhe sikur t'i kishim nuk lejohej. Kështu që kur makinat u demokratizuan, po e quaj kështu, u përqafuan shumë fort. Domethënë kjo dëshira për të thuar liria që jep një mjet për të shkuar atje ku ti dëshiron, gjithçka tjetër, është një pasion. Dhe do thoya jo vetëm ato mjetet, por ka edhe një rritje të numrit të motorave, të gjithë llojet e kategorive të motorave.
Kjo për shkak të trafikut, po thonim. Lidhet edhe me trafikun, por do thoja lidhet edhe me këtë trendin botror të krijimit të grupeve, të klubeve, po që të thojnë gjatë javës, gjatë fundjavës, në lëvizjen nëpër Shqipëri. Kemi grup turistësh, pra ne në fillim vitet e para disa vitesh bënim çudi kur vinin gjerman, çek, që shetisin motora në grupe, 50-100 motora bashkë, po. Tani nuk na bën më përshtypje sepse kemi grupet tona shqiptare. Po. Është shumë e bukur. Ato mjeteve, edhe të gjitha llojet ato e kategorive të ato mjeteve, të motorave gjithashtu. Se ka një perceptim sikur këta çunat që vinë me Harley janë ndjem të këqij, domethënë dhe s'mund të ishte më larg nga e vërteta. Jo, nuk ka gjithë. Ai mund të jetë pedagog, avokat, doktor, ka pasion për unë duke qenë se jam vetë apasionuar dhe për motorrat, për motorrat dhe për makinat kryesisht, edhe vetë profesionin e kam, jam inxhinier mekanik. Dhe unë i njoh pjesë më të madhe të këtyre grupeve janë totalisht tjetër gjë. Perceptimi ka qenë i tillë përpara, por sot janë njerëz që punojnë punëra shumë të mira, kanë biznese dhe thjesht kanë pasion dhe i bashkon bashkë për fundjavën për të bashkon bashkë thjesht pasion. Po. Shumë e bukur është. Unë i kam shumë zilik ta çunat se nuk bëj pjesë. Edhe unë gjithmonë i kam pas zilin. Në Itali është gjë shumë prekshme, e kanë si traditë, domethënë shikon shumë shpesh këto grupet edhe. Me tani që u ngro koha, do të shikosh edhe në Shqipëri ka disa i njoh personalisht që dalin fundjava me shkojnë në vende, ndalojnë këtu e aty, domethënë shijojnë natyrën. Ka mbetur kjo fjala çunat, fakt ka dhe goca. Ka dhe goca me motora dhe me makina që lëvizin. Ka goca që ecin me motora shumë të shpejt, me supermotot. Kështu që është një trend dhe ky është qëllimi i automobilit. Bëj motorave. Edhe unë. E kupton e ke atë midis këmbë atë fuqinë e motorit. Vum edhe ti e ndjen domethënë bësh njëshme atë. Patjetër. Unë gjithmonë i kam pas qejf, po s'm ka lënë babi. Po më thoshe Krshin që ka edhe do të ketë edhe një bashkëpunim me koncesionar të ndryshëm, pra tregtar të makinave, cilët do të ekspozojnë mjetet e reja, prurjet e reja. Pra është në gjithë kuptimet një panair. Me sportin të përfshirë brenda, muzikën që e përmendëm se makina dhe muzika shkojnë dorë a dorës, kushdo që ka udhëtuar ka atë muzikën e preferuar, çështjet edukative të sa i përket sigurisë rrugore, por edhe një ekspozim i mundësive për blerje të mjeteve të reja që tregtohen në Shqipëri. Po aty do të ketë 14 stand, të cilët do jenë të gjithë të shoqëruar me ekspert të fushës, pra të industrisë automotive, siç thash për automjetet gjithashtu edhe për motorat, pra secili qytetar ka të drejtën të lëvizin në gjithë ato standat, bëj pyetje, përgjigje, ku nuk, siç e thash më parë, nuk është thjesht panairi i automjeteve, por gjithashtu i teknologjisë apo inovacionin në lidhje me automjetet apo edhe me sigurinë rrugore. Por krahas panairit, ne aty do të kemi gjithashtu edhe mos harrojmë edhe klubin apo le të themi grupin e koleksionistëve të retros. Që është një grup i pandashëm nga DPShtR-ja, që do të shoqërojë dhe të jetë pjesë pra gjithë mjetet, pra AFA Automotive Albania është eventi në cilin bashkon inovacionin, institucionet, qytetarët, koleksionistët, teknologjinë, të gjitha në një vend. Adrenalinën, sportin, të gjitha në një vend. Këto unë dua të viti shikoj vetë sepse të gjitha në fakt, edhe të rejat, edhe koncesionarët, edhe modelet e reja që shfaqen, kushdo që ka një interes për shkakun për të marrë një mjet të ri, mund të informohet atje se çfarë është në treg, çfarë është e përshtatshme për familjen, mbas edhe të hypi edhe të shikoj në nxët të gjithëve futu grua, futu. Po, s'është dhe emocion ajo si. Patjetër, aroma e një makine të re. Makina jote, kjo është më përshtatet ose kjo tjetra. Por nga ana tjetër pastaj edhe makinat e vjetra, këto retro që ti sapo përmende, janë një bukuri, kështu që thuret shumë lezetshëm se një mjet mund të jetë i viteve 60, fjala vjen shekullit kaluar, edhe njëri është i 2026 apo 2027-s, këto që do dalin së shpejti, e ti shikon si ka evoluar teknologjia. Do të thoja që është shumë e rëndësishme informimi. Prandaj është e rëndësishme dhe në çdo stand do ketë për ekspert për secilin ato kategoria apo lloj automjeti, ku qytetarët mund të bëjnë pyetje, sepse ne shpesh herë edhe kur blejmë makinë themi që është full option, është një shprehje e famshme full option. Po pjesa më e madhe e qytetarëve nuk e dinë se çfarë janë këto opsione.
Ne quajmë opsione që lëvizën ndilja elektrike apo xhamat elektrike. Me masazh. Por në fakt, opsionet më të rëndësishme për ne duhet të jenë këto që lidhen, opsione që lidhen me sigurinë rrugore. Pra, edhe parkimin, park assist. Pra, ato që parkojnë vetë. Apo driving assist, brake assist, pra që janë opsione që ka opsion dil nga garazhi assist. Ka garazhet ngushta. Ka mjete të cilat komandohen, pra pasi zbret komandohen me atë pultin dhe fut makinën në shkon vetë atje. Sa mirë, shikon disa automjete të tjera. Jashtë nuk e nevojë me të kthy qafa. Pra teknologjia. Dhe kjo është shumë e rëndësishme informimi. Për shembull ka automjete që sot është gjë normale të kenë opsionin e brake assistit, i cili do të thotë që nëse rrugën e pret një objekt ose një kalimtar apo një kalimtar apo qoftë edhe një kafsh, në mënyrë të befasishme automjeti frenon vetë. Po. Dhe frenon në një kohë më të shkurtër se sa koha reagimit të drejtuesit automjetit. Kështu që kjo mund të shmangte fatkeqësi të mundshme kur një fëmijë del në rrugë, fjala vjen pa pritmas dhe ti si je i përgatitur, kjo lloj makine pastaj të siguron që ti nuk do godasësh këtë fëmijë. Prandaj do thoja gjithë qytetarët që blejnë automjete duhet të informohen shumë mirë përpara se blejnë mbi opsionet që ofron makina. E sa kushton Kreshnik një bilet për të ardhur në panajirin tuaj? Pyetje me vend, sepse ky është panajir që është pa pagesë. Pra, cili do është i ftuar të vi pa pagesë gjatë gjithë ditëve që të zhvillohet eventi. Kështu që asnjë lekë nuk kushton, po. Hyrja është e lirë. Atëherë, fillon sonte në orën 7 në mbrëmje? Në 7 të darkës fillon mbledhja, në orën 8 fillon hapja, ku do ketë shfaqje me lazer, projektimi i disa videove. Nuk do doja t'i thoj gjitha sepse doja t'i lej pak elementi surprizë tek muri i Universitetit Politeknik. Do ketë fishek zjarre, do ketë muzikë. Spektakël i vërtet. Ne jetojmë jo fort larg që këtu do ju dëgjojmë. Edhe nëse këtu i kërkojmë ndjes gjithë qytetarëve të Tiranës, paktën atyre që jetojnë në afërsitë të kësaj zonës. Në zonën e Sheshit. Do jemi herët, apo do jemi 12 natë. Çfarë se ne kemi kupton, duhet vim këtu në orën 7. Po të paktën e dim që ka filluar panajiri. Po patjetër, një pyetje të fundit. Si e shihni të ardhmen e mobilitetit, domethënë në Shqipëri? Duke parë trendin e numrit të mjeteve që regjistrohen në Shqipëri, mendoj që shumë shpejt ne do përqafojmë atë trendin e njëjtë europian. Që është pra automjete të reja, automjete elektrike, automjete hibride. Besoj se cili do nga ne sot ka një mik shok kushëri që ka një automjet elektrik. Ose thjesht kur dalim në jashtë nga puna apo nga shtëpia, shohim paktën taksi elektrike. Patjetër, me shumicë po. Pra ne vetë Shqipëria është drejt transportit qëndrueshëm, drejt transportit të green, pra që është miqësor me mjedisin, transportit të gjelbër, dhe shikoj drejt teknologjisë, dhe është për t'u habitur që edhe ne shqiptarët jemi shumë pro dhe përqafojmë shumë shpejt teknologjinë, dhe shikoj drejt madje shumë shpejt do thoja që ky është një trend tjetër botror i automjeteve pa shofer. Nuk e di kur do vinë në Shqipëri, por ditë të them që sapo dali një në treg atje, mund të vinë në Shqipëri. Absolutisht. Dhe pastaj do të mund realisht të dërgoj mesazhe nga telefoni pa shkelur ligjin dhe kjo është një gjë që mua më tërheq në të dy drejtimet, se nga njëra anë është ajo rehatia, siguria e një makine që drejtohet vetë dhe ti nuk ke përgjegjësi, po thjesht i thua më ço në filan vend dhe makina ndjek rrugën, zbaton rregullat, duke shpresuar dhe besuar tek teknologjia që e bën të mundur këtë. Po është edhe ajo lidhja e dikurshme me mjetin, domethënë marshet, fraksioni, zhurma, e se ti je në kontroll më të plotë të shpejtësisë apo frenimit të një mjeti, kështu që je edhe kjo edhe ajo. Unë mendoj që në një të ardhme, nuk e di se kur, njerëzit do paguajnë për të ngarë makina të kësaj kohe, siç tani paguajnë për të ngarë kuaj, fjala vjen, sepse do të jetë ose për të shkuar në go-kart, që të ndjesh prapa atë emocionit për të ngarë një makinë. Unë mendoj këtë, po, e vërtet. E shoh që na ke sjellë edhe një dhuratë vogël. Po, kjo është dhurata nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve Transport Rrugor për emisionin tuaj. Nuk e di sa shikohet. Po, është shumë e bukur. Ai kam 700. Do ta lëm këtu. Kështu që tani kujdes nga policia. Pse se shkruaj të dhuratë 8. Jo, ta kishim
Shumë mirë, sepse ne jemi çdo mëngjes në orën 7:00 këtu për të filluar programin. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe juve dhe ju ftoj ju dhe të gjithë qytetarëve që na dëgjojnë tani në këtë emision të marrin pjesë tek eventi Automotiv Fair Albania, i cili ju garantojmë adrenalinë dhe interaktivitet. Shkëlqyshëm. Kreshnik Bayraktari është drejtori i përgjithshëm i drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve transportit rrugor. Faleminderit shumë për kohën sot. Suksese në edicionin e 4 të Panairit. Ne do të kthehemi shumë shpejt me të tjera në Wake Up.